Kryetari i Komisionit Sigurisë Kombëtare, Spartak Brau, ka kërkuar publikisht dorëheqjen e Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë pasi ka bërë një prezantim të ecurisë së ngjarjes për vjedhjen e rreth 713 milion lekëve nga Banka e Shqipërisë. Spartak Brau ka deklaruar se Këshilli Mbikëqyrës është autoriteti përgjegjës për skandalin e vjedhjes së institucionit më të rëndësishëm financiar në vend. Sipas Braus, me vjedhjen e Bankës së Shqipërisë është cënuar jo vetëm siguria financiare, por dhe siguria kombëtare e vendit. Evidentohet fakti se kjo strukturë kryesore drejtuese dhe menaxhuese e Bankës së Shtetit e ngarkuar për këtë qëllim, duket se ka vegjetuar, nuk ka qenë kërkuese, kontrolluese, eficiente, përveç se siç tham, ka qenë edhe e paplotësuar. Do të bëja thirrje personalisht profesorit të nderuar Ardian Civici, të nderuarit rektor Llori Kule, si dhe profesoreshës Meksi, bëjnë aktin moral qytetar më të dobishëm për vetë ata, por edhe më të justifikuar institucionalisht. Duke shmangur komentet mbi guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, Brau ka kërkuar që ai të qëndrojë në detyrë deri në përfundimin e plotë hetimeve. Sipas kryetarit të Komisionit të Sigurisë, dorëheqja ose jo e fullanit është çështje personale e tij, ndërkohë që shkarkimi vjen vetëm nëse ka çështje penale. Fullani sot është para një gjeme të madhe që ka ndodhur në institucionin e tij. Nuk e di nga nxjini këtë, përveç Ali Berishës nuk ka mbrojtur kërkush. Zyrtarisht deri më sot ndaj fullanit nuk ka ndonjë akuzë penale direkte. Në momentin që do të formulohen akuza penale direkte ndaj tij, ai do të largohet, do të jap dorëheqjen apo duhet të shkarkohet. Kështu e parashikon edhe ligji. Spartak Brau ka akuzuar ndërkohë Berishën se mori në mbrojtje këtë skandal, siç bëri dhe me firmat piramidale. Sipas tij, përballë këtij skandali Banka e Shqipërisë ka reaguar pamjaftueshmërisht. Disa segmente të shoqërisë civile kanë reaguar me nxitje përmes mini protestave, ndërsa disa anëtarë të Këshillit Mbikëqyrës kanë reaguar në mënyrë anemike.